Giorgio ka fjeru nga Gulf State Analytics në shtetet e bashkuara të Amerikës në një shkrim autorial të botuar në rrjetin turk të lajmeve TRT World, ka shkruar mbi përpjekjet e Rusisë e cila nëpërmjet Serbisë kërkon të zgjerojë fushëveprimin dhe ndikimin në Ballkanin Perëndimor, posaçërisht në Kosovë, Maltëzi dhe Bosnjë-Hercegovinë. Kafiro ka theksuar se lojtarët lokal të lidhur me interesat ruse janë çelësi si aftësisë Rusisë për të siguruar ndikim në rajonin e Ballkanit Perëndimor, teksa dhe ka përmendur listën Serbska Force Politike e Serbëve të Kosovës dhe presidentin nacionalist e entitetit serb në Bosnjë-Hercegovinë Milorad Dodik dhe Demokracinë e Re Serbe në Maltëzi. Këto struktura politike serbe në vendet e rajonit, sipas analistit amerikan, i cili merret me studimet e sigurisë, kanë një të përbashkët. Të gjithë ndihmojnë Rusinë të ushtrojë ndikimin e saj në Evropën Jugore dhe Qendrore, ndërsa shëbat janë gjithnjë më shumë të shqetësuara për formacionet serbe që avancojnë agjendën ruse kundër Bashkimit Evropian dhe NATO-s. Ai ka shtuar se brenda këtij konteksti administrata e presidentit Joe Biden ka vazhduar politikat e epokës së ish-presidentit amerikan Donald Trump, të cilat sipas tij akomodojnë gjithnjë më shumë regjimin e presidentit serb Aleksandar Vučić, i cili në sytë e bashkësisë organizuar ndërkombëtare shihet si një stabilizator i sigurisë në Ballkanin Perëndimor. Mendimi është se Beogradi është i nevojshëm për të frenuar aktorët serb të orientuar nga Moska, prandaj ruajtja e stabilitetit në Ballkanin Perëndimor kërkon lëshime nga Beogradi. Disa zëra në disa prej vendeve fqinje të Serbisë në Washington shpesh akuzojnë administratën e presidentit Biden për paqëtim me serbinë revanshiste, ka shkruar analisti amerikan. Perspektiva e Serbisë drejt Bashkimit Evropian gjithsesi mbetet ende e pasigur dhe nuk është e qartë. Gjithashtu mbetet e paqartë nëse Serbia do të ndjek politika të favorshme ndaj stabilitetit rajonal, pasi ajo gjatë gjithë historisë së saj ka marshuar në ritmin e një daulleje krejt e ndryshme nga pjesa tjetër e botës perëndimore.